Para tre gotë me një ngjarje. Se një gjallë e morë nënën e vetë në malë. Pasi nusja e orientoj dhe mësoj që se ne përballon vjerën me këtë karakter, e morë qaj në malë, e theri dhe janë zeri zemrën. Zemra dul prej trupit të saj dhe foli për zdyt. Foli për zdyt. A dini cilën fjalë zemra e nonës foli, që e tha, nga se masi e mbiti nënën e vetë, janë zeri zemra dhe ja hedhi, zunë thu dhe urdzu, foli zemra dhe tha o bira o vrajtë. Këto janë nona tonë, këto janë babalar tonë, mos harroni, se pe ameri Allahun kër e kanë piti, kanë thonë, cili ka hak më të madhë, në këtë dunja të respektohet, ka thonë nona jotë, jo gruja jotë, Jo fmit e tu, nana jot, ta kush pastaj ja Rasulullah, tha nana, ta kush pastaj, tha nana, e kush pastaj, tha baba, këto janë ata më meritort, ai që i cili ja arran për indrit, ai që nuk vjen dhe ka mundësi, me ardhen, me i pa për indeti, dhe nuk vjen, aja është më katar gjunajar, ai që e për lod, loti i nanës nuk latë kolaj. Pa mos harro, atë që e banë sot, ka mu të këthi nesë, që ishtë do që vepra, ndër prej lidhjet me to, rruje vladit e tu nga gripi, loj rruj nga ftofti, ama ka me arë një ditë, që qatë që e ke rrujt pej gripi dhe ftoftit, s'ka me ta qelderën. Atë po e përjetojmë, atë po e shofmi, sa ti ke dertë për familjen tonë, qa që kanë me pasën dërtë të qertë për ti dhe të regohet për një nonë, e cila thaja jasë lapë si gjali që ta mashtroj, edhe të vizatoj me një vrel të bardë, kishte e bërë disa kocka, e pas taj nëllet nona dhe e pytë dhe i thëtë. Qka ke vizatu në këtë letër o biri jemë? Tha i nonë tha ku të rridë në kam e maru një shpitëre. Ta e pas me një vend disa kocka, dhe ati kështë e da dhomët. Jas kësha i shpije, e kështë e bo një kockë qeter. Thash po qka që kjo kockë qeter? Tha i non, tha, do të bajnë ti e një sobë të dirt, ti dhe babit. Ta ti dhe babit? Une për jo rriti, une për qaj? Une ka metë për gjumë për ju, për juve? Une ti kërë s'ki qenë në shtëpi, si të mi shkanë pëshu të dirt, ta pasaj më kujtu, se onë e ishtë në mizore pa drejtë, nga se onë i bona shtipje burritem, që i prindrit që amaroj një shpit të dera, një sop të dera. Ta kur mi tha këto fjalë fëmiu i cili, thuaj se i paditur, Allahu e inspiron që amaj një mesash, i ka shku dhe verve rritë, i ka laj, i ka parfimos dhe në dhomën e miqve. Dhe në burri pipunën, shkon ti për shëndet prindit e deras janë, habitët, si ka mundësi me ecë pleç, kër i mrena i këshin salon si janë, të dhoma ne e si janë, sopë të miqëve. Tha Allah, Allah, që ka u bon, 5 vjetë luft me gruan, që prind me nejt në shtëpi, me gjitha ta e dështove luft, kër shofte dhoma e miqëve në krije të sobës. Tha që ka u bon, oj gru, që ka u bon, zojnë, tha kështu, tha se fëmiu im, tha ma vizatoj dhomën para se të plaknë. Tha edhe unë e mendova dhe thash, kur të plaknë në cëllën dhomë, kam me qef unë më plaknë, në soba e miqëve. Tha i qova dhe rritë të soba e miqëve, që inshallah dhe ne do të plaknë që aty, për ndryshe, këta të cilët projektet bashkohore, që po na i paraqesin, po na i shfaqin, para zgjedhjeve dhe ma zgjedhjeve, ashtë, dhomat e pleqve. Ato që janë përëndim i din, s'ka nevoj komend për to, para ta do të ngelli në shtëpit e tyre. Vetëm, ata që si kanë arru prindrit, e mendoj se më meritor, dhe më realista, që si kanë arru prindrit, jo ata që jetojnë me penzin e babës këtu, për ata e mba në shpy. E as aj që cili ban manipulime, dhe dredhia nonën që ta moren, e ban artikull, për
të përfitu didi nana në shtëpin e ti. Pas a i cili, ven në shtëpin, edhe jo nana e cila të mendon, a i nana që ka përdoj, jo, po kujtohu ti cilën e don nana jote ma shumë jepja asaj, për çka këse nana ash ajo e cila ka dëshirë që të shofe mirë, s'ka dëshirë të argjuj. Ajo ashtë e cila nuk don me të argjuj. Mjeri aj që e bjen punën, që me vetë nonën oj nonë, ape do kecë. Berja para se me pyqë, për çka këse se lefëton kur janë urë në pijatë. Me nonën me ngronë, thot nonën njerë e mirë ke kafshatën të në unë. E dini pse? Tha se u tuqë në qipi shkonë sini nonës dikun qatë kafshatë, për shkoj për jamaj për parë. Edhe kjo konsiderot mas respektimi nonës, për ato njerë nona e mirë ke kafshatën, të në aj e mirë ke kafshatën. Këto janë ata të cilët burët e mdhej, për ata vledhë të ndërsëm, si që kanë thonë, nëse e hasë një njeri një burë të madhë, dije se aje ka masati një non të madhe, edhe pëse s'ka non muslimone të vogël, të gjitha janë të mdhaja, edhe pëse se kena temën për ndryshe, se na kishmi folën këtë tematikë, që bagashin e kemi për plot, se sa shpërblime kanë ata që vetëm që i gëzojnë përindërit, sa shpërblim kanë ata të cilët vetëm e shiqojnë neftirën përindërit, ashtë një loj i badeti i braktisor, ashtë një boj i gadeti i lonë pas dore, na vishin mërgintarë ma shumë amotash, verës shumë nëzetë, dimit shumë ftoft, hargjime shumë, për ata janë rallu dhe vizitat, ata shkretit me ditë se shka kanë shpërblim, kishin arë zhagza me japuthën balin dhe me gzikzu prindrit e tyre, kanë mundësi ata me i ble mobilet më të shtrejta më të mirë, makinat më të mirë, hajen më të mirë, teshat e fmive më të mira, teshat e nusës bës flasmi për ta, për çka kësa jo komandon, ndërsa për prindrit janë të maram listën tonë, veri vetës mas, që të nonën dhe babën listën e parë, qofte dhe jo zënjusha, nëse më rolet, qofte dhe jo nëse inatosët, për çka kësa dhe jo ka prind, për ata ose se paku, edukoja ata, banja asaj me prind të saj, si që të ban ajo me prind të tu, do të shijoje që ka dhe me thonë prind. Lusim Allah në zdo gjelë që Allah të ju begatoje, të kaloni ditë të mira,